mirëmbrëmashi ku është nderuar sërish jemi bashkë me emisionin tonë dhe t'ju e kuptohet provita drejt për drejt, ndërkohë që sot edhe ne do të sensibilizohemi, por gjithsesi do të shënojmë në një farë mënyre edhe ne ditën ndërkombëtare të autizmit. Me ne në studio sonte për të folur për aktivitetet që organizatat jo qeveritare të shëndetësisht po i bëjnë, po i realizojnë për gjendjen me këtë problem shoqërorë dhe krejt çfarë po bëjmë ne që të sensibilizohemi për të qenë më afër dhe ata më afër nesh personat me autizëm, do të flasim me psikologën Edlira Destani, e cila gjithashtu është edhe përfaqësuese e shoqatës jo qeveritare Dua Ylberin, ku edhe trajtojnë fëmijët me autizëm. Derimet e mia doktoresh do thoja, po në një farë mënyre mund të themi edhe kështu, patat edhe ju aktivitete, nuk undat nga organizatat jo qeveritare të tjera, tashmë një javë mund të them se jeni duke zhvilluar një sër aktivitetesh për të sensibilizuar dhe për të ngritur vedijen e qytetarëve tanë për të ndihmuar dhe për të qenë më afër, sa më afër personave me autizëm. Fillimisht rreth aktivitetet do doja të na informoni se çfarë krejt po bëni dhe do bëni gjatë kësaj jave. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë e gjithë kjo le të them kështu ide për të ndërgjegjësuar popullatën tonë është jo vetëm e individëve të caktuar, jo vetëm e prindërve si dëshirë e tyre dhe si ide, por po mbështetet gjithësisht edhe nga organizatat jo qeveritare ashtu siç e përmendët. Në të vërtetë ne kemi filluar pak më herët, që prej datës 21 mars, duke filluar pak më në periferi jo në Shkup, filluam në Kumanov, në këtë qytet madh që ka vërtet traditë në organizime të caktuara, por jo aq sa duhet për ndërgjegjësimin për çrregullime të ndryshme mes tyre dhe çrregullimin e spektrit të autizmit. Në të vërtetë duke përkuar me 21 marsin që ishte dita e sindromit Down, u munduam që të bënim një tribunë me prindër, me profesionistë, me styre dhe profesionistë të rinj, me qytetarë të cilët janë të interesuar për gjendje të caktuara që prekin edhe shoqërinë, dhe u munduam që këtë tribunë, edhe pse ideja dhe realizimi ishte krejt i një individi të caktuar, vazhduam me takime me logoped dhe erdhëm në idenë që vetëm kombinimi midis prindërve, midis aktivistëve dhe terapistëve të lëmive të ndryshme mund të bënim një ndërgjegjësim pak më të plot. Dhe pikërisht rezultoi suksesshëm, sepse vërtet patëm një, le të them kështu, ide në vazhdimësi që kjo mund të vazhdoj edhe vitet e tjera, po pse jo edhe për ditë të tjera të cilët targojnë me çrregullime të ndryshme. Pas datës 21 mars vijnë edhe datat të tjera të cilat janë mbi ditën ndërkombëtare të epilepsisë, të paralizës cerebrale, por ajo që më së shumti është e njohur në popullat është ajo e 2 prillit, që është edhe dita ndërkombëtare për çrregullimin e spektrit të autizmit. Pikërisht për këtë, ne sot pavarësisht se nuk e bëm si për ditën 2 prill, u munduam që të bënim një ndërgjegjësim ndryshe, por mes këtij ndërgjegjësimi kishim edhe një aktivizim të fëmijëve tan. Pashet dhe gjelbrimet në ndihmuan për të organizuar një shëtitje në kuptim në plot të fjales, por mes tyre prindrit u takuan dhe filluan të shkëmbenin eksperiencat e tyre se si mund t'jen më të fort për të qëndruar për balë gjdo vështirësi e dëmë thënë që është në këtë moment. Ndërsa pikrish në vazhdim të kësa jave, do të vazhdojmë nesër me një tribun e cila do t'jetë ju vetëm organizimi Dua Ylberit, por edhe i shoqatës tjetër jo qeveritare që është bota ime, Parimi si dhe Provita. Të katërta këto shoqata do të mundohen që me pranin e prindërve, të cilët jo vetëm do jenë pjesëmarrës, por edhe do të shkëmbejnë eksperiencat e tyre si folës në këtë tribun, të mundohemi që të kemi një sensibilizim të plot dhe një këndvështrim nga të gjitha aspektet. Katër organizata jo qeveritare, dikur kishim pak, a do thotë kjo se ndoshta ju si më të rinj keni filluar të shënoni kohë më parë, nuk do thoja vjet apo 2 vite më parë, por do thoja që 5 vitet e fundit më merr mendja që pa marrë parasysh se nga cilja shoqatë i kanë filluar të shënohen këto ditë edhe nga psikologët, logopedët ta. Si do e kishit përshkuar këtë? Gjenerata e më e re është më aktive? Apo, është më aktive. Apo do shtapseni në më shumë, dhe më thëmë numër më shumë? Është më aktive, por edhe tereni është përgatitur jo vetëm 4-5 vjetë më përpara, por edhe nga emisionet mjekësore
nga misionet tuaja, nga misionet e tjera që jepen në media, nga terapistët e rinj shqiptar që dolën nga universitete, si në Shkup ashtu edhe në Tetov, nga terapistët cilët specializoheshin jashtë dhe vinin të jepnin eksperiencën dhe kontributin e tyre, nga prindrit të cilët tashmë nuk ishin vetëm thjesht ata lexuesit e rregullt të faqeve që mund të mos shkrueshin nga ekspertë të fushës. Vjen një moment ku ndërgjegjësimi i popullatës, i prindërve, i personave që duan të vazhdojnë me një profesion të tyre më të vlefshëm, më konkret, është shumë më i madh. Dhe ky numër më i madh, normal që çdo zë i tyre do të bashkohet në një moment dhe do të japi një ide më të fortë se si mundemi të përballojmë këtë situatë që është krijuar momentalisht. Psikologi jeni, do me thënë, keni kontakt me prinder, keni kontakt me kolegë, jeni mjaft aktive, a mendoni se më veç nuk e kemi problem të flasim për autizmin dhe tani më veç e dim se çfarë çrregullimi është autizmi dhe se duhet, do me thënë, të japim si cili nga ne në një mënyrë apo tjetër ndihmën për të u sensibilizuar me ta dhe për të qenë më afer në gjithë personave që janë të prekur me këta. Mendoni se jemi mirë apo duhet akoma të punuar? Jemi largë. Jemi largë ende. Por gjithsesi jemi më mirë se disa vite më herët. Kjo vetëm për arsyen sepse në momentin kur ne takojmë, jo vetëm unë, po edhe kolegët e mia, edhe në institucionet shëndetësore, tashmë janë prindrit ata që vazhdojnë të pyesin dhe të kërkojnë më shumë të dinë për çrregullimin që mund të ketë fëmia i vet, për mënyrën se si do të trajtohet dhe për mënyrën se si mund ta shohin fëmijën e tyre pas disa viteve. Dhe duke qenë të tillë aq aktiv prindrit, rritet ndërgjegjësimi edhe në suazat e shëndetësisë për të mbritur një komunikim më të mirë midis terapistëve apo mjekëve të cilët janë institucione shëndetësore, shtetërore dhe atyre private. Mendoj domethënë se edhe këto aktivitete që tek tuk duken si të vogla në plane të tjera duke qenë edhe me zërin mediatik arrin që të mbrin deri tek popullata dhe të shikohet që prindi duke parë eksperiencën e një prindi tjetër, duke parë që mund të flitet për atë vështirësi që fëmia ka, qoftë edhe pse nuk mund të japi dot emërtimin, le të them atë të vërtetin, por thjesht vetëm të lëvizin gjërat drejt asaj që të mund të ndihmohet fëmia për një terapi sa më adekuate, por sa më të shpejt, aty ku është edhe prindi. Rregull, nga ana e prindërve, nga ana, pse të mos kemi edhe popullatës tashmë veç mendoj se keni ndihmën, atsa kemi mundësi, po cilat janë kërkesat e psikologëve në adresë të institucioneve përkatëse, nga se nuk është vetëm, do me thënë, sigurimi një psikologe, logopedi për të trajtuar një fëmijë, kemi këtu nevojat të tjera, të cilat janë dhe duhet të definohen ose të mundsohen. Nevoja është shumë komplekse dhe nga çka do kishit filluar? Do kishin. Çka është ajo që më së shumti dhe më së shpejti ose në mënyrë urgjente duhet bëj, do me thënë, qeveria ose thënë më saktë institucionet përkatëse për të ndihmuar atë familje dhe që kanë një fëmijë me autizëm. Po edhe familjen për rreth. Mendoj se duhet një harmonizim i plot i anës ligjore me kapacitetet institucionale. Tashmë kemi psikolog të diplomuar, kemi 83 gjuhët kryesore që flitet në Maqedoni, jo vetëm shqiptar, maqedon, po edhe turq, por kemi edhe mjek të cilët specializojnë në neuropsikiatri, janë psikiatër të fëmijëve dhe është momenti vërtet, do më thënë që të harmonizohet jo vetëm me një qëndër për shëndetin mental, por të jetë kjo qëndër shumë më komplekse në ekzaminimin e fëmijëve dhe jo thjesht ekzaminimet të cilat mund të vazhdojnë gjysmëore apo deri në një orë, por të jenë qendra që të kenë kapacitete që fëmia të ndiqet për një periudhë një javore, ndoshta më shumë, që të shikohen ku janë vërtet problematika kalimtare apo probleme të sjelljes që mund të shfaqen për shkak se fëmijët e dim varësisht domethënë se si bien në kontakt me një ambient të ri. Por mes këtyre qendrave të ketë një koordinim të mirë të analizave dhe të gjitha kontrolleve të tjera që mund të vazhdojnë me kontrollet të dëgjimit, me kontrollet të shikimit, sepse ajo që ne hasim kur ju edhe veç më treguat që si ndihen prindrit. Prindrit duket sikur ndihen shumë të acaruar pikërisht në këtë momentin kur shkojnë në shtet që duhet presin me minuta, ndoshta me orë të tëra përpara një dere dhe prap pasi të mbarojnë 10-15 minuta punë atë derë, do duhet prap të trokasin në një derë tjetër. Pra harmonizimi i ligjit me vërtet praktikimin e një qendre të vërtet
që mund të jetë shtetërore, mund të jetë edhe private, por që të jetë e gjitha në një suaz të plot të kërkimit të së vërtetës deri në diagnostikim. Dhe pse jo, në qofse kjo qendër mund të jetë e tillë që të ketë edhe trajtimin më pas, vetëse trajtimi duhet merret parasysh që do të jetë disa mujor deri disa vjeçar. Për këtë fëmijë dhe kapacitetet normal për Republikën e Maqedonisë së Veriut duhet janë shumë më të mëdhaja dhe shumë më komplekse nga ato që momentalisht janë. Rregull rreth diagnostikimit është rënd të diagnostikohet. Shpesh herë dëgjojmë se kemi fëmijë domethënë me çrregullime të ndryshme, por rreth herë domethënë mund të diagnostikohet sakt, se nëse nuk gaboj kemi edhe disa lloje të autizmit, apo do thojeni ju si psikologe disa faza, etapa të kësaj smundje, apo si mendoj se ta dim se kemi të bëjmë me autizëm përveç rastet më veç që janë tipike, që janë tipike. E vërteta është që viti fundit vetë ka shënuar fazën që nuk mjaftojnë, ose më sakt mund të isha shpreh, nuk duhen 2 apo 3 apo 4 shenja të çrregullimit të spektrit të autizmit që të mund të vendoset diagnoza. Tashmë në vende të tjera vendoset vetëm me një shenjë kategorizohen si çrregullim i spektrit të autizmit. Pra një shenjë, qoftë ajo shenjë në pengesat e të folurit, duke u kombinuar me sjelljen e tjera e tjera që vetëm përpara ishin që duhet kombinoheshin për të qenë të tilla në suazat e çrregullimit të spektrit të autizmit, tashmë është vendosur që nëse një shenjë nga ato që mendohet që janë shenja që i përkasin çrregullimit të spektrit të autizmit do të jetë, atëherë do të ndiqet ky fëmijë si fëmijë pikërisht me këtë diagnozë. Vjen një moment që këta fëmijë janë të një moshe të caktuar, për shembull mund të jenë 1 apo 2 vjeçar dhe lihet një etapë e tillë që deri në moshën 3 vjeçare nuk jepet diagnoza përfundimtare. Ndërkohë janë disa muaj deri në vite, të cilat e lëm prindin as kështu as ashtu. Do të thënë pa ju dhënë një përgjigje përfundimtare që tashmë duhet ta marrësh fatin e fëmijës në dorë dhe të vazhdosh, do të thënë të ndjekësh rrugën e duhur që mjeku të ka drejtuar se çfarë duhet të bësh. Mirë po vërtet shenjat e para të çrregullimit të spektrit të autizmit mund të vinë që në 6 muaj, mund të jenë pak më evidente në 9 muaj, mund të jenë të tilla të dukshme një vjet, vazhdojnë 18 muaj të tjera që të kenë vërtet shumë shenja të dukshme, por sërisht ajo ideja që do flasim me vonesë, prindi tjetër ka qenë i tillë që ka folur me vonesë, ka ecur me vonesë, ka kuptuar me vonesë, të gjitha këto i japin mundësi paksa të prolongohet, mendoj, diagnostikimi. Sepse të thuash që është shliruar prindi përkundrazi, është në një gjendje ankthi të vazhdueshëm se nuk dihet se çfarë po ndodh, apo ndodh diçka, domethënë konkrete. Edhe një përkujtim se çfarë ishte autizmi, që pastaj të vazhdojmë edhe me çështje tjera që kanë të bëjnë domethënë mënyrën e diagnostikimit, kush e diagnostikon, se edhe këtu është një problem në vete nëse nuk gaboj. Me të vërtetë kemi raste kur nuk dimë edhe ku ta drejtojmë fëmijën, nga se shpeshherë shëtitën prindërit nuk dimë psikologu, psikiatri, kush është ai që e diagnostikon një fëmijë me autizëm ose aq domethënë kur duhet vije momenti se të thotë se ky fëmijë është me autizëm, nga se nëse nuk gaboj, ju thatë se duhet të disa institucione, disa profile të profesionistëve të e kontrollojnë, pastaj të vendosin. Edhe atëherë mendoj se nuk di sa është e sigurt ose 100% diagnoza e autizmit. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut është një kuadër i plot, duke filluar me neuropsikiatër, me defektolog, me psikolog të fëmijës, me logoped, me punonjë social, të cilët janë një ekip multidisiplinar që do mund të vendosin një diagnozë të çrregullimit të spektrit të autizmit. Dhe më pas janë pikërisht këto drejtime që do duhet patjetër ta trajtojnë. Çrregullimet të ndryshme të spektrit ose shenjat të caktuar të çrregullimit të spektrit të autizmit mund të definohen, po mund të asen pikërisht në vonesë të folurit, por jo gjithmonë këto janë të çrregullimit të spektrit të autizmit, sepse çrregullimi i folurit pikërisht mundet të jetë edhe diagnozë më vete sipas ICD-10-s. Ndërkohë kemi edhe problematika të tjera si për shembull në sjellje, në komunikim, në pikërisht këto sjelljet përsëritse, ky komunikim i munguar, ky shikim në sy i vonuar ose i munguar. Të gjitha këto do të jenë pikërisht, do të thënë shenja të cilat mundet t'i drejtojnë prindrit deri tek një mjek.
thatë se është një gjendje ose ju nuk parapëlqeni të themi smundje. Është një çrregullim, po, sepse nuk është. Çfarë në fakt është autizëm? Është një çrregullim, është një gjendje neurozhvillimore e cila prek kryesisht sferat sociale, sferat e komunikimit, dhe ky komunikim mund të jetë i tillë që mund të vazhdojë i tillë si jo verbal gjatë gjithë jetës, por mund të përmirësohet dhe të kalojë në verbal në mënyra të ndryshme. Duke qenë vetë spektër, ne kemi fëmijë të cilët nuk kanë vonesë në zhvillimin e tyre mental, ashtu siç mund të kemi vërtet me një zhvillim mental vërtet shumë të thellë, të vonuar. Ndërkohë, duke qenë po e përsërisë sërisht një spektër, asnjë fëmijë nuk është i njëjtë me tjetrin, duke mos qenë asnjë i njëjtë me tjetrin, edhe shenjat të cilët paraqesin janë të gjitha shumë më të ndryshme. Por janë disa elemente të cilat më përpara merreshin sikur po të ekzistojnë këto te të gjithë fëmijët janë gjithashtu elemente të cilat mundet të kalojnë me zhvillimin e fëmijës, ndoshta nuk ka patur komunikimin e duhur, ndoshta nuk ka patur atë atmosferën e duhur sociale apo familjare për ta tejkaluar një veprim të tillë. Për shembull, mënyra se si do të komunikojë emocionet e tija, mënyra se si do të luajë etj. Që gjitha këto mund të jenë të tilla që mund të tejkalohen kur të fillojë faza e një le të them kështu mini terapie, sepse nëse është me çrregullim të spektrit autizmit, ai vetë se do të jetë i tillë, por nëse janë kalimtare shenjat të një pengese tjetër, do të vijnë re pikërisht pas një trajtimi të caktuar, qoftë psikologu, defektologu apo logopedi, por do duhet patjetër të jetë terapi e cila do të jetë fokusuar kryesisht në komunikim dhe në sjellje. Rregull, ti përkujtojmë shikuesit se linja telefonike do të jenë të hapura. Shikues të nderuar, ju shfrytëzoni rastin, këtu në studio kemi psikologën Edlira Destani, e cila sonte flet për autizmin, por me qenë se është psikologe dhe me qenë se është linja apo telefonike, të gjithë ju që ndoshta keni dilema apo ndonjë problem me fëmijët e juaj, shfrytëzoni rastin, mund të parashtroni pyetje përmes linjave tona telefonike dhe ne ndërkohë kthehemi në studio për të vazhduar bisedën. Doktoresh, sqaruat se çfarë është autizmi. A ka raste kur kemi fëmijë me pak probleme më të komplikuar ose thënë në ndryshe, kemi fëmijë përmendet edhe Down sindrom bashkë me autizmin ose këto janë të ndara njëra prej tjetrës? Duke qenë një çrregullim i cili kryesisht mendohet që ka komponente gjenetik, por në disa hipoteza mund të përfshihen edhe komponentët ambiental që mund ta shkaktojnë, duke qenë fëmijë të tillë, normalisht që mund të kenë si diagnozë shoqëruese edhe çrregullime të tjera, siç mund të jetë çrregullimet kromozomike, siç është sindromi Down, por mund të kenë edhe epilepsi, mund të jenë fëmijë me paralizë cerebrale dhe ta kenë këtë problematik, mund të ketë fëmijë të cilët kanë një sëmundje tjetër kronike dhe mundet po ashtu të kenë çrregullim të spektrit autizmit. Normal që trajtimet në raste të tilla janë shumë më të vështira, pasi trajtimi i njërës prej këtyre çrregullimeve apo diagnozave të caktuara është i vështirë në vetvete dhe përmban një kompleksitet vështirësisht në trajtim, dhe kur kombinohen me dy apo më shumë, atëherë normal që problematika është shumë më e thellë. Rrimi te trajtimi, thatë se në mënyrë më të komplikuar është ky trajtim. Është një çështje për cilën duhet të kyçen shumë profesionistë të ndryshëm, të lëmive të ndryshme. Ne më kujtohet që sot një vit para patëm këtu 5 përfaqësues, duket nëse nuk gaboj, profileve të ndryshme dhe biseduam secili nga këndvështrimi i tjetrit. Por sonte të thash të jemi me ju që në mënyrë pak më të detajzuar të na sqaroni, domethënë se si është dhe si duhet veprojmë ne që kemi fëmijë me autizëm, fëmijët, familjarët, si të veprojmë, si të ndihmojmë nëse mund të shprehem kështu, nga se akoma ekziston mendimi se këta fëmijë po lihen anash, domethënë nuk shoqërohen, nuk i afrojmë e kështu me radhë. Ndërgjegjësimi vërtet ka ndryshuar, por prap kemi një tabu ide për t'i thënë tjetrit që unë po shoh diçka që nuk po shkon te fëmia.
por gjithsesi kemi të afërm, kemi kolegë të cilët na orientojnë, në qoftë se kemi raste me fëmijë me çrregullim të spektrit të autizmit që thotë diçka nuk po shoh, domethënë që po zhvillohet te fëmia juaj, pse nuk e shpini në mjek apo në psikolog apo në logoped. Dhe vërtet kemi shumë raste të tilla që paraqiten te duaj Ulverin, që thonë që më ka treguar dikush tjetër që diçka nuk shkon, sepse unë mendoja që kështu do të vazhdoj. Fëmia im pra mund të ketë një vënesë të caktuar që çdo gjë është në suazat e tipikes, e normales. Mirë po, në qoftë se ne vërejmë komunikim jo adekuat e fëmia, dhe fëmia vërtet ka ato kapricat, ato tekat e veta, po vetë fakti që nuk shikon në sy personin kur i fletë, kur i afëret emrin dhe ai nuk e kthen kokën, pavarësisht se është mosha e duhur për ta bërë një gjë të tillë, kur nuk reagon ndaj shumë çkaje që i flet apo i ofron si lodra, ose kur është mosh pak më rritur dhe ndoshta ka thënë rrokje të caktuar apo ndoshta edhe ka perifrazuar mami, babi, mama, baba kryesisht që i thon dhe ka ndërprer pikërisht në një moment të caktuar, kur fëmia kalon në një regres, në një kthim mbrapa të shumë çkaje që ai e ka ditur, si për shembull mund ta merrte shishen e ushqimit vet, por më vonë nuk ka reaguar as pak pas një apo dy muajve. Shumë shpesh prindrit i lidhin këto kalime mbrapa të fëmijëve dhe i lidhin shumë shpesh me gjendje të caktuara si marrjen e vaksinave, kalimin e infeksioneve të ndryshme që kryesisht janë gastrointestinale, apo temperaturat të caktuara që mund të kalojnë dhe mund të shoqërohen edhe me krizë epileptike. Të gjitha këto ndryshimet e fëmia, prindi duhet të jetë pak sa më vigjilent dhe pse jo ta bëj hapin e parë dhe të shkojë tek mjeku. Por nga ana e vet mjekut mos t'ia lë vetëm rastisë, do të thënë që ndoshta më vonë do të i kalohet çdo gjë nga këto, por besoj mjekët e ne do duhet patjetër të jenë shumë më vigjilent dhe t'i orientojnë në një grup multidisiplinar të trajtimit. Vërtet ne kemi mjek dhe mjek shumë të mirë, por numri i tyre është shumë i vogël dhe ndoshta te ky numër i vogël nuk arrin dot që të gjitha kërkesat, të cilat janë në popullat për të shkuar deri tek ta specialistë të fushës. Prandaj mjekët e përgjithshëm, mjekët tam, jo rastisht nga UNICEF-i u trajnuan para disa muajve pikërisht me M-chatin, që është edhe një vlerësim në formë të intervistës që mjeku shumë lehtë, shumë thjesht mund t'ja bëj prindit në kohën që viziton fëmijën e vet. Dhe fillon pikërisht me pyetje të tilla si për komunikimin, për vështrimet që ka fëmia, për mënyrën se si ai e preferon ushqimin, për mënyrën si e preferon gjumin, e shumë çka tjetër që është shumë e lehtë në si intervist, ku janë pak më shumë se 20 pyetje që mund të bëhen për shumë pak minuta. Dhe një orientim duke qënë po në disa pyetje karakteristike që vetë këj vlerësim i ka si të tila, mjeku mundet lirisht që të orientoj, dëmë thënë këj mjek familje ose mjek pediatër, mund të orientoj të psikiatri me njerë. Rastësisht, unë e përmend shumë shpesh që para disa viteve edhe mjekët neuropsikiatër nuk ishin të orientuar shumë mirë, do të thënë, me diagnozën e çrregullimit të spektrit të autizmit. Jo rastësisht, theksova më herët, shpesh herë kemi fëmijë që të cilët nuk janë të diagnostikuar. Dhe vjen momenti, spaku jo me autizëm. Dhe vjen momenti, do të thënë, që këta mjek i karakterizojnë me diagnoza të caktuara që ndoshta edhe nuk është gabim, por ja që me manualet e reja që shëndetësia i vënë në përdorim, ata përfshihen në një diagnoz tjetër, në një çrregullim tjetër, dhe edhe pse ka rreth 7 më shumë se 75 vjet, diku në mos gaboj 76 vjet që nga viti 43 i kaner, do të thon gjatë gjithë kohës flitet për autizmin dhe më pas që u kalua në çrregullim të spektrit të autizmit, po ende trajtohen si smundje të caktuara që kanë të bëjnë pikërisht me kategorizimin e neurologëve apo të psikiatrëve, dhe duke mos u dhënë trajtimi i duhur terapeutik që ka të bëjë kryesisht me komunikimin dhe sjelljen verbale, shkojmë në një aspekt tjetër që ju jepen medikamente, të cilat mundet vetëm ta qetësojnë për momentin, mund ta vënë në gjumë, mund të rregullojnë disi, domethënë çrregullimet që ata i shoqërojnë, siç përmenda më herët, çrregullimet e caktuar gastrointestinale apo çrregullimet e tjera. Por jo edhe zhvillojnë komunikimin me ta, ti mësojnë deri diku të flasin ose të socializohen më me vetë, se ilaçet e bëjnë vetën, ju thatë edhe vetë.
I qetësojnë edhe ndoshta mund të jenë më të qetë. Pikërisht, shumë shpesh prindrit janë më të ndërgjegjësuar ndaj këtyre dhe ne kemi pothuajse të gjithë prindrit në shoqatë që nuk përdorin medikamente të caktuara, ndoshta në një neurolog apo psikiatër që na ndjek, nuk është domethënë që ne po e proklamojmë diçka që të marrin apo të mos marrin ilaçe, sepse nuk e kemi as pak të drejtë, asnjë lloj komunikimi të tillë që ka të bëjë me mjekësinë, ne nuk arrim dot që t'ju a themi, ose nuk arrim dot t'ju a themi, por nuk e kemi atë të drejtë dhe merremi vetëm me aspektin logopedik, defektologjik apo psikologjik. Dhe pikërisht nga ana mjekësore, mendja ata e bëjnë punën e vet, domethënë, se kemi raste kur edhe duhet apo jo të konsumojnë ilaçe, po pikërisht këto ilaçe janë disa raste të cilat janë më të lehta, më mërmendja që janë atëherë kur edhe e përmendëm pak më herët në bashkëbisedimin tonë që tham mund të shoqërohet me diagnoza të tjera që duam s'duam terapia do duhet patjetër të jetë vendimtare për trajtimin e këtyre smundjeve. Pak më herët theksuat se kur vinë në shoqatën e juaj thonë se dikush tjetër i ka thënë se ndoshta me fëmijën e juaj nuk shkon diçka. Si të reagojmë këtë drejtim, kur shofim se anavjerat, nuk është edhe lehtë i thuash, dhe me thënë një prindi se më duket se fëmija duhet vizitoj logopedin. Dikur ka qenë shumë rënd, tani ndoshta pakës më lehtë, por jo të gjithë, ju e një psikologe. Si do në këshit këshiluar nëse ne shofim do një fëmijë të afërmjeve tonë, të fëmijëve, apo thjesht edhe nëse e shtakojmë në rrugë. Normal që... A duhet ta marrim guximin se prindi është i fundit me mërmendja që e pranon se me fëmijën diçka nuk shkon. Guximin patjetër duhet ta marrim, po duhet të gjejmë momentin e duhur, se jo duke zbritur në përshkall të themi që te fëmia jot shoh diçka që nuk shkon. Normalisht që duhet të gjendet momenti i duhur, por ky moment mos jetë i vonë. Pra le ta përpunojnë informacionin në mënyrën se si do t'ju a komunikojnë prindit të fëmijës. Si do kishte qenë më mirë? Tani pjo shfrytëzoj si psikologe, do me thënë, shfrytëzoj rastin që të na jepni disa këshida, jo rastisht do me thënë, njeri u pletet të psikologia dhe merë këshida, nëse në gavojnë. Se nuk po dim si të reagojmë në rastet të caktuar. E vërtet, asnjerë nuk umbasim diçka, nuk umbasim as shoqërinë, nuk umbasim as diçka shumë me vlerë, në qofë se ne i komunikojmë prindit e një fëmije ku shohim një penges, që pse jo ta bëj një vizit tek mjeku, dhe kur të bëj këtë vizit të mjeku, normalisht do me thënë që prindit i vjen një si sinjal, i cili do tjetë si piknisje e asaj që të shohë se ndoshta nuk shkon në diçka. Jo rastisht sot, përpall ne shkishim gjyshen dhe nënën e një fëmije me sindrom Down, ai është 12 vjeçar, është fëmijë që ka kapacitet për të folur dhe është shumë i mirë në gjithçka që po zhvillohet me të këto 3 muajt e fundit, por ato ende ishin në brengën që pse nuk ka filluar shumë më herët trajtimi këtij fëmije, se vërtet kishte kapacitete të tilla që mundet shumë më mirë të ishte zhvilluar se deri më sot. Të mos jemi në atë dilemën që ndoshta do të kaloj kohë dhe do të zhvillohet çdo gjë në rregull, ose siç kemi shumë shpesh nga disa prindër, të cilët edhe pak a shumë i dallojmë se nuk do të vinë edhe për shumë muaj të tjerë, jo vetëm te dyert e dua Ulverit, po edhe të shoqatave të tjera, po edhe në të shtetit, nuk do të trokasin për shumë muaj sepse ata japin një blok idesë të tyre të dilemave. Ata kanë rënd të pranojnë, po... E kanë shumë rënd, sepse e kalojnë pastaj me faj të tjetër kujt, ose me pjesën gjenetike që edhe prindi tjetër nuk ka folur, ose nëna ose vjera më ka treguar që edhe personi tjetër në familje nuk ka folur. Mirë, po ka ndryshuar shumë të shka, nuk është më si 20 apo 50 vite më përpara. Vërtet, porritet gama e fëmijëve të cilët janë të diagnostikuar me çrregullim të spektrit të autizmit, ndoshta e njëjtë ka qenë dhe më herët, por pikërisht ky ndërgjegjësim se mund t'ju afrohet një ndihmë e cila nuk ju afroi dot shumë vite më përpara, pse jo ta shfrytëzojnë këtë ndihmë që fëmia e tyre shumë shpejt duke kaluar mosha të jetë në atë që ne pretendojmë të jetë integruar në shoqëri, të ketë një aftësi të cilën mund ta zhvilloj dhe nesër pas nesër të mund të bëhet i pavarur. Ka dallim mes gjendjes në vendet rurale dhe në qytet? Ka shumë. Cilat janë ka shumë. Më shumë dhe si base tani të veç funksiononi edhe në njën nga fshatra tona, pastaj në qytet tjetër e kështu. E keni parë ndonjë dallim apo jo?
Ka shumë. Edhe më pas ndalimin e tek fëmijët që vizitojnë qendrat ose shkollë, e te ata që mbahen në shtëpi. Kemi raste ku mbahen në shtëpi fëmijët? Po e filloj nga e fundit, po kemi raste që mbahen në shtëpi, kemi raste të tilla që edhe janë në moshë që e kalon 20 vjeç dhe nuk e dim që ekziston dhe është në shoqërinë tonë, në familjet e të afërmve tanë, por që kanë një çrregullim të caktuar dhe nuk bëhet e ditur një gjë e tillë. Ashtu siç kemi raste që na habisin ndonjëherë, që janë pikërisht zonat rurale, që thon po për fëmijën tim do bëj gjithçka dhe vjen çdo ditë në qytet, apo raste të tilla që jo se në qoftë se shohin që un po dal nga shtëpia çdo ditë, do pyesin se pse, çfarë ka fëmia yt, a fëmia im nuk ka asnjë gjë, ka vetëm probleme në të folur. Le të heqim jashtë ato dilemat. Çfarë ndodh, si thon të tjerët, sepse në qoftë se marr 100% rolin e psikologut, te fundit ajo që ka rëndësi është zhvillimi i fëmijës. Zhvillimi i fëmijës dhe përparimi i tij në të gjitha kapacitetet e mundshme që ka. Dhe sado që dikush tjetër mund të mendojë që duhet patjetër që të jemi në atë kuadrin që jemi një familje lumtur, që kemi fëmijë të shëndetshëm, që mua nuk mund të më ndodhi kurrë që fëmia im të ketë një prapambetje qoftë atë edhe gjuhësore, ne duhet patjetër t'i lëmë anash këto. Sensibilizimi ka bërë të vetën, por prap kemi raste të tilla që e lën larg terapisë fëmijën për shumë muaj, ndoshta edhe shumë vite, të cilat gjithsesi unë dua ta potencoj me të madhe që janë shumë të vlefshme. Sa më herët filloj trajtimi i fëmijëve, jo vetëm me çrregullim të spektrit të autizmit, por të gjitha trajtimet të cilat prekin sadopak zhvillimin neurologjik të tyre, zhvillimin fizik, motorik në përgjithësi, gjithmonë apo zhvillimin në të folur, gjithmonë do duhet patjetër që terapia të fillohet sa më herët. Nuk shërohet autizmi, po me gjithat me trajnime, me vizita tek psikologu, neurologu, logopedi, kështu me radhë, mund të funksionojnë edhe fëmijët, apo jo, pile ma dje kemi edhe fëmijët të cilët ndoshta edhe nuk mund t'i vërejmë, si do e kishit përshkuar këtë, ose më saktë rëndësia e trajtimit të fëmijëve, e jo t'i mbajnë në shtëpi. Kemi të bëjmë me fëmijat e re që na surprizojnë edhe me atë çfarë kemi pritur, sepse kapaciteti i trurit nuk mund të lexohet që në start. Vërtet, shumë herë prindrit përveç incizimeve dhe kontrolleve të tjera, bëjnë edhe kontrolle të tjera, ku do të thënë specifike, ku shikohet edhe zhvillimi neurologjik i fëmijës, dhe shumë shpesh jepen prapambetje të caktuara në zhvillim të tyre. Dhe pak a shumë jepet një ide që ky fëmijë nuk mund të flasë dot asnjëherë, ky fëmijë nuk mund të eci asnjëherë, ky fëmijë mund të ndodhë që të mos ketë asnjë lloj të zhvillimit. Është e çuditshme ndonjëherë që gjitha këto, nuk mund të them tabu, por këto parashikime të cilat janë dhënë vite më përpara, pas një pune shumë intensive, mundet të jenë vërtet në kahun pozitiv të qasjes. Pra ata mundet që të fillojnë të shkruajnë, të lexojnë, të komunikojnë. Nuk mund të them që mund të komunikojnë në nivel si bashkëmoshatar të tyre, por komunikimi për fëmijët të cilët kanë një pengesë në zhvillimin e tyre, normal që sado i vogël të jetë, qoftë edhe me gjeste, qoftë edhe me fjalë të shkëputura, mjafton të jetë komunikimi i dëshirës së tyre, i nevojës së tyre, dhe kjo është shumë herë më e mjaftueshme. Disa herë po e thekson faktin se nëse një fëmijë nuk flet, nuk flet. A do të thotë kjo se çdo fëmijë që nuk flet mund të jetë me autizëm, apo ndoshta kemi edhe arsye tjera pse një fëmijë nuk flet? Se nga se nëse gjatë gjithë kohës po ju dëgjoj, nëse vërejmë se një fëmijë nuk flet, nëse disi shpesh po e përdorni këtë. Jam prekur edhe unë nga ideja që prindrit në vazhdimsi thonë që fëmia im nuk flet. Dhe gjatë gjithë kohës kur i shkojnë kjo se një nga shenjat kyçe është. Duke qenë se një nga shenjat kyçe është, ndoshta kemi edhe arsye tjera pse një fëmijë problematika në komunikim, pikërisht një nga çështjet kyçe të çrregullimit të spektrit të autizmit është pikërisht kjo e komunikimit të vënuar, komunikimit të penguar, të cunguar ose domethënë total është i pakomunikueshëm me asnjë lloj sendi apo mjeti apo personi tjetër. Duke mos shprehur dot dëshirat e tij, ai mund të lëshojë vetëm tinguj të partikuluar,
por për atë arsye ideja kryesore e asaj që tham në fillim do duhet që në të njëjtën qendër që do duhet të zhvillohet, do duhet të bëhet në vazhdimsi dëgjimi, kapaciteti të folurit, e shumë çka tjetër që logopedët e din shumë më mirë këto dhe i angazhojnë pacientët e tyre që të vazhdojnë të bëjnë këto kontrole. Çrregullimi i spektrit autizmit mund të ketë raste shumë të forta të rasteve të mungesës totale të komunikimit dhe ata mund të jenë jo verbal me pamundësi për të folur gjithë jetës dhe për atë në disa vende të caktuara mësohet edhe gjuha e shenjave, gjë që këtu nuk mësohet. Shumë logopedët nuk e kanë atë të drejtë që të komunikojnë me gjuhën e shenjave, që prapë mendoj se të ishte një mjet shumë i mirë, pse jo, për ata që nuk e kanë këtë kapacitet për të mbritur komunikimin. Se zakonisht gjuhën e shenjave mësojnë vetëm persona që janë shurdhëmec ose familjarët e tyre, do të thotë. Por ndonjëherë shohim që nuk e di, bile është mirë që edhe mjekët ta dinë apo jo? Të gjithë. Si do kishte ndihmuar kjo çështje? Është... Ne kemi kurse, po kemi kurse këto vetëm në gjuhën Maqedone, për gjuhën Shqipe nuk kemi, se në alfabetin tonë nuk e mësojmë gjuhën e shenjave. Në momentin që ne mund të dim një gjuhë të shenjave, gjuhën e shenjave, është momenti që ne mundet të komunikojmë edhe me një person që vetëm një herë mund të hasim në jetë një person i cili mund të komunikojë. Por duke qenë se janë shumë të rallë, qasja ndaj këtyre personave mund tjetë shumë adekuate, shumë e qetë, shumë e mirë, ata kanë nevoj për komunikimin dhe duke i ofruar këtë komunikim, normalisht dhe me thënë që do ndikmon të nga nga psikologjike, por edhe nga nga zhvillimore tjetër në rastet e caktuara. Do ju kthej pakës më herët kur theksuat një nga arsyet prindërit thonë vaksina. Zdia keni të drejtë apo jotë? Ti komentoni qështjet e vaksinës, apo do të ndoshta neurologu, neuropsikiatri, po me gjithat, po ju pyes, tani ju e dini se si do përgjigjeni. A kemi të bëjmë me vaksinat, apo jo? Është bërë studimi në Britaninë e Madhe dhe është menduar pikërisht do me thënë që janë vaksinat një prej shkaktarve, të muslemi shkaktarja autizmit, por shumë shpejta ju u hodhë poshtë, sepse pikërisht personat që ishin marë në studim, ishin përzjedhje në populat, ashtu si që bëhet zakonisht gjatë studimeve të tila, por përzjedhje e përcaktuar e personave e fëmive, konkretisht që kishin shënjat të caktuara. Unë nuk mund të marrë do të drejtën 100% në këto studio që mund të flasë që ashtë mirë apo keqë vaksinat, thjesht vaksinat janë hedhur poshtë shumë shpesh si shkaktare të autizmit. Por a mund të ndikojmë vaksinat në qofë se fëmija ka një penges të caktuar? Besoj se po, sepse çdo ndryshim që mund të ndodhë tek fëmija që vetë se ka shenja të caktuara, ashtu si që mund themi që vaksinat nuk mund të jepen tek fëmija i cili vetë se ka marrë antibiotik shumë afër ose ka kaluar një temperatur. Ose është thjesht me influencë, me gripe. Ose është me smundje kronike, gjithmonë, do me thënë nuk ju jepet. Dhe nuk mund të marrë do të përsi për asë që të mbroj vaksinat, po asë që të them që janë shkaktare, sepse këto gjëra dalin nga studio laboratorike shkencore dhe thuen me kompetencë të plot, dhe nuk thuen me hamëndje a mendoj unë apo mendon dikush tjetër. Dhe derisa përfundime, përfundimtare nuk janë thënë, por vetëm janë hedhur poshtë sepse mënyra se si është bërë ai studimi cili u bë shumë publik, kishte shumë për të dëshiruar nga ana shkencore, nga etika, mjekësore, shumë çka tjetër, për atë ai është hedhur poshtë. Sa të drejt kemi që të themi të mos i vaksinojmë fëmijët, duke qenë edhe personel mjekësor, mund të them këto që vaksinat gjithmonë i kemi mësuar dhe i kemi pranuar si të tilla që na kanë ndihmuar shumë për parandalimeve të tjera shëndetësore. Dhe është e vërtetë që një gjë e tillë na ka ndihmuar, por në qoftë se pengesat e caktuara vetë se ekzistojnë në organizmin e fëmijës, normalisht do të thënë që ato mund të ndikojnë duke e përshpejtuar një proces i cili vetë se mund të ketë qenë aty. Vetë ideja që shkaktarët mund të jenë kështu ose kështu, duke u marrë mund të jenë gjenetik, me komponent gjenetik. Këtë dhe shatama, ka të bëj këtu ndoshta dhe me çështje trashëguese, sa ka gjasa tjetë edhe çrregullim gjenetik, apo mund ndodhë që do me thonë absolutisht mos kemi raste tjera në...
Komponentët gjenetik janë shumë delikat për të trajtuar si a mund të vazhdohet si trashëgimi apo jo, sepse mund të jetë vetëm një çrregullim i cili mund të ndodhë gjatë formimit të frytit, formimit të këtij embrioni dhe pikërisht një dëmtim ndoshta shumë i vogël, ashtu siç edhe po hidhen hipotezat që ende nuk janë vërtetuar edhe këto të X kromozomit, normal, do të thënë që edhe këto mbahen si problematika që edhe mund të trashëgohen se derisa është një gen i dëmtuar, një kromozom i dëmtuar, atëherë nëse vazhdohet trashëgimia mundet të ndodhi. Keni kontakte përsëri ta, do e përsërish praf me prinder, keni kontakte edhe me përfaqësues të institucioneve tjera, profesionistë lëmive të ndryshme dhe nga këtu do me thënë, do doja thjesht nëse keni eventualisht do një shqetësim të juaj për cilën do shta ne nuk ju pyesim, nuk e trajtohem, a ju me ndoni se duhet pol të flitet rreth kësaj qështje, sidomos për dhe rreth trajtimit të fëmijëve me autizëm. Po them fëmijëve, do të thotë kjo se edhe të rriturit në mosh. Është një kontingjent i personave të cilët shfaqen shenja të dukshme të çrregullimit të spektrit autizmit pikërisht pas moshës së adoleshencës, kështu që edhe pse kap një gjenerat relativisht të re, sërish, do me thënë, mund të flasim për më të rritur, se sa ta që mendojmë kur përmëndëm 6 muaje po, fëmije, e pak më të rritur, fëmi. Ndërko, cilat janë problematikat midis shoqatave, apo mes... Që i flitni mes vete dhe ndoshta kërkoni zgjidhje dhe nuk dini si t'ja dini edhe ju? Ndoshta nuk dëgjohet deri te institucionet zëri që është i përbashkët, po mund të dëgjohet zëri një personi apo një shoqate, të cilët shumë shpesh mund të kanalizojnë si çështje të tyre personale, sepse harohet në njerë kur bëhet një pun që një qëllim kryesor e ka trajtim në fëmive, inkuadrimin e prinderve në shoqëri dhe bashkë me ta edhe të fëmive të tyre, apo që të kemi generata të reja profesionistësh vërtet që inkuadrojnë pjesën teorike me praktike në mënyrën më adekuate. Duhet pa tjetër që të kemi shumër më shumë takime midis psikologve, një gjithë të tilë nuk e shoh vetëm në Macedoni që mungon, por e shoh edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, me thënë të drejten. Pasi janë klanet të caktuara, drejtimet e caktuara, për shumë në qofë se si X shoqat ne marim për detyrë që të trajtojmë me ABA terapi fëmijët, X shoqat tjetër e merë që të promovoj ndërgjegjësimin e prinderve, duke mos patur kapacitete shumë. Si më duket sikur një farë lloj konkurrence tani janë hapur mjaft shoqata. Ka të bëj kjo apo konkurrenca? Se më merr mendja se kishte me qenë rrugës që gjithë jeni për disa çështje. E vërtet. Keni mendim të përbashkët, jeni gjithë të bashkuar që pastaj të kërkoni ku nëse veç dëshironi të kërkoni. Se më është bërë disi kjo shumë shoqata psikologë, shumë qendra kur kemi të bëjmë me trajtimin e fëmijëve, më veç nuk dimë edhe në cilat shoqata ti drejtojmë, çdo thoja që tani juve po ju favorizoj pse ju jeni këtu ose shoqatat e tjera, po s'du të shprehem aq ka shumë shpesh në keq, po do thoja, më duket se si është bërë edhe një parloj mos të biznesi, fatkeqësisht se mos harroni se edhe kemi fëmijë, familje që nuk kanë të paguajnë, se gjithçka paguhet, logopedi, psikologu, trajtimi, kontrollet të caktuara derisa të dalë diagnoza, e vërtet është ajo. Po plus asaj ka edhe jashtë që shkojnë për të trajtuar fëmijën e tyre, shkojnë jashtë për të bërë analiza shumë të shtrenjta deri në Amerikë, në laboratore, do më thënë që janë vërtet me kapacitete që Macedonia e Veriut enda nuk arin do të t'i përfytyroj që mund t'i ketë të tila, dhe normal për fëmijën ata shkojnë deri aq larg sa ta dinë që çfarë është në të vërtetë që po ndodh me fëmijën e tyre. Ndërsa për sa i përket shoqatave, vërtet ne kemi një mbos bashkëpunim total, por duke marrë parasysh që tek Dua Ylberi në vetë se sa herë që bëjmë trajnime të caktuara, marrim shoqata të caktuara që janë të hapura për bashkëpunim, siç mund të jenë shoqata në Tetov, siç mund të jenë shoqata në Kumanov. Ose rastin konkret nesër që do kemi me të tjera shoqata me shoqata të tjera që janë vetëse këtu në Shkup. Duke bërë një bashkëpunim të tillë, në vetëse le të them, shohim ku janë
kapacitetet tona ku mundet tjetri të vazhdoj me kapacitetet të tjera, sepse varet edhe nga stafi që pranon. Në qofë se kemi logopede shumë të mira në një shoqat, mund kemi defektologe shumë të mira të një shoqat tjetër. Por bashkëpunimin, ne nuk e kemi akoma të tillë që mundet të bëhet në mënyrë të tillë shumë herë më të organizuar, jo në kuptim në keq të fjales, sepse qasja, në qofë se bëhet e përgjithshme fëmijëve, qasja për trajtimin e tyre do të bëj më mirë në institucione shtetërore. Në qofë se shtetin e na jep një model adekuat se si duhet të funksionojë, shumë më lehtë. Shumë më lehtë. Do ishte për të mirën e gjithëve, gjithë familje, jo vetëm gjithë fëmijëve, të familjarëve të cilët mundën të si dhe në shoqat, jo të gjithë mund vinë në shoqatat ekzistues, apo jo? Dilema, sepse mund tjetë numri telefonit që thuet emrja i një shoqate tjetër, anë të vërtet ka marrë në një numër telefonit i një shoqate tjetër. Këto ndodhin dilema me prindërve dhe është pikërisht kjo që ndoshta po bëjmë reklamën e mira, po reklamën e gabuar, po nuk duat keq kuptojmë as pak nga teleshikuesit që kjo nuk është një reklamë. Ashtu siç e përmendëm, është dita e ndërgjegjësimit mbi autizmin. Dhe nëse në 2006 deri në 2008 kemi punuar me fëmijë të cilët kanë patur një pengesë të caktuar, por donim që të gjenim dhe të trajtonim fëmijë me çrregullim të spektrit të autizmit, me sindrom Down, me epilepsi, me paralizë cerebrale, as pak nuk trokisnin në dyert tona. Dhe vazhdonin të shkonin vetëm në shkolla pasi mbushnin 6 apo 7 vjeç, gjë që ishte një kohë relativisht shumë e gjatë e humbur, që ishte vërtet për të ardhur keq. Gjithatë është mirë ku kanë të drejtohen, fatmirësisht dikur nuk kishim edhe ku të drejtohemi, sidomos në gjuhën shqipe apo jo. Kjo është për tu përshëndetur. Si është një ditë pune? Pa marrë parasysh cilën shoqatë, mos themi tani ju konkretisht e shoqata juaj, si funksionon një ditë trajtimi me fëmijë, çfarë bëni? Atëre, kemi të gjitha oraret tona, po e marr duke përfituar ndoshta edhe shoqatat e tjera. Një terapiste kryesisht duke komunikuar edhe me shoqatat e tjera, ne e dim që bëjnë punë kryesisht individuale. Pra në qofë se është një rast që më herët, vetë se ka filluar të trajtohet, kanë orarin e tyre që vinë të shoqëruar nga një prej familjarve, dhe terapisti vazhdon që të zbatoj atë planin individual që vetë se e ka për fëmijën, vazhdon me terapin që mund tjetë 20 minutëshe, ndoshta një orë, ndoshta 2 orë, varsisht, dëmë thënë, mund tjetë kjo që përsëritet çdo ditë, ose ndoshta 3 erë në javë, dhe më pas i komunikohet prindit se çfarë është punuar me fëmijën, si ka qenë sjellja e tij në përgjithësi, jo sjellja si komunikimi që mund të bëhet në institucione të tjera, siç mund të jenë çertet apo kopshtet, por sjellja në kuadër të gjithë asaj që është trajtimi i fëmijës, se siç thash, kompetencë shumë e madhe për të përmirësuar te fëmia është pikërisht sjellja dhe komunikimi. Dhe pasi komunikohet prindit, normal kur shohim që prindi është optimist për atë se çdo gjë ka kaluar, le të them, duke e menduar që do të vazhdohet me këtë lloj trajtimi apo me këtë fokus edhe në shtëpi, atëherë vazhdojmë të kemi fëmijën tjetër, do të them, për të punuar, duke vazhduar me vet terapin e tyre, me planin individual të tyre, pra të arsye edhe në lodrat, ambientet, mënyra apo vëndi ku ulen, se cili dihet edhe me emrin, dhe më thënë është vëndi i këti fëmije, apo është lodra e këti fëmije, sepse ne e dim që do mos do është plan individual, por nga këndvështrimi tjetër pak sa më, le them kështu, pak më relaksues, ju vendosim edhe emërtimet të tila. Ndërkohë, në qoftë se shohim prindërt e cilët kanë nevojë që të bisedojmë pak më gjatë, normalisht që këtë kohë ju a rezervojmë, në mos nuk kemi në atë moment që të themi 2-3 fjali inkurajuese, në normalisht që kemi një kontakt të vazhdueshëm, pa marë parasysh se sa është ora, a është e vonë që e ka kaluar 12-ën, apo është fundjavë, apo janë pushime, tjera e tjera. Sepse një shqetësim që ka prindi, është një shqetësim i momentit dhe nuk pret derisa të vi termini si tek mjeku për të bërë një kontroll të caktuar. Shqetësimet që janë të momentit është një... Cilat janë shqetësimet? Shqetësimet më të shpeshta janë. Duket sikur asgjë nuk po shkon ashtu si duhet. Ndoshta muajin e parë apo të dytën eci shumë mirë, tani ka një ngjecje tjera tjera, ose fola me filanprind dhe më duket sikur edhe fëmia ime ka edhe këtë pengesë tjetër. Shumë shpesh, do me thënë, me dilema të cilat ndoshta nuk janë të vërteta.
Dhe pikërisht dilemat është mirë që vetë terapisti, jo detyrimisht jetë psikologu i shoqatës, por vetë terapisti e ndjen më mirë se si do duhet t'ju akthej përgjigjen këtyre prindërve. Dilemat mund t'jenë të përditshme, mund t'jenë ndonjëherë çdo gjë shkon mirë, dhe vjen një moment që këto dilema janë aq të fuqishme, sa vërtet ka nevojë prindi që të qëndrojë shumë herë më gjatë me terapistin dhe të thonë gjithçka që mundet të ndihmojë për mbarvajtjen e punës, qoftë fëmia, qoftë edhe komunikimin prind-terapist dhe fëmijë. Është ditë e ngarkuar pune, në kuptimin që në qoftë se çdo gjë ka shkuar mirë me fëmijën, nuk je lodhur pas 9 apo 13 orësh punë. Ashtu si që je shumë e lodhur në qofë se ti punon vetëm me një fëmijë, por ja që asgjë nuk ka shkuar mirë sepse ti e ke patur shumë të shqetësuar dhe ndoshta nuk është gjetur dot mënyra e vërtet e komunikimit atë ditë me të. Nëse nuk gaboj fëmijët me autizëm, i mësoni edhe se si duhet të vishen, si ti lidhin këpucët. Apo? Janë elemente të tilla të vogla që bëhen me ushtrime, por kemi prindër vërtet fantastik, shumë të mirë, që ata nuk e lëmë vetëm thjesht terapistin që të punoj, por shumë çka janë të hequra të tejkaluara edhe në shtëpi. Kur janë shumë herë më të vegjël, normal që është dilema si të bëhet një veprim apo jo, por kur janë më të rritur, vërtet, do të thënë, ti e shikon se sa përkrahje dhe sa punë është bërë me fëmijën edhe në shtëpi. Ka prindër të cilët kanë punuar aq intensivisht dhe çdo gjë që punohet apo ecën paralel me zhvillimin e fëmijës, është e tillë që është shumë voluminoze. Ka mësuar shumë çka në shtëpi. Normal me një orientim të caktuar, sepse prindi do që të orientohet, por vërtet aty mund të kaloj një terapi maksimumi 2 orë, edhe pse kemi fëmijë edhe me 4 apo 5 orë, por kohën më të madhe e kalon me prindin. Dhe kur gjem prind të angazhuar 100% që këtë detyrë të prindërimit e bëjnë edhe duke kombinuar me këto dilema që a duhet ta mësoj unë apo terapisti, arrijën suksese vërtet shumë të mëdha. Jo rastësisht një prej prindërve që e kemi në shoqat thotë që 80% e punës duhet jetë e prindit, 20% e terapistit, por kjo nuk do të thotë që ju të mbani vetëm me atë 20% edhe të siguroni atë rehatin. Pak a shumë një komunikim me prindrit është vërtet gjëja më e çmuar që kemi. Kur ke komunikim, jo vetëm me stafin, sepse ajo është vërtet kryesoria për të ecur një shoqat përpara, por kur ke edhe komunikimin me prindrit, ti je i mbushur në atë kuptimin që vërtet e ka bërë për 40 minuta një ushtrim të caktuar që është në plan, por këtë e ka vënë në zbatim edhe në shtëpi, e ka vënë në zbatim edhe në një kondlojnash apo në një mbledhje të caktuar që mund ta ketë patur, dhe normalisht që kjo është maksimumi i asaj që mund të presim ne si terapist në punën me këtë fëmijë. Ja, muaj, vite, sa zgjat në trajtë? Dhe eventualisht kur mund shifet suksesi. Keni do një rast për na treguar ose? Po, ka ardhur fëmija para disa viteve, ka ardhur diagnostikuar me çrregullim të spektrit të autizmit, edhe pse dyshoj fort, do të thënë na mund të ishte i till, thjesht sytë e tij nuk lejonin që të mendoje që mund të ishte çrregullim i spektrit të autizmit, mund të ishte një pengesë tjetër neurozhvillimore, por jo ndoshta autizëm. Dhe fati, po them fati, që të mos them 100% puna dhe bashkëpunimi, por vërtet ndonjëherë mënyra se si duhet të qasësh te një fëmijë ashtu siç thash është e ndryshme me tjetrin. Ndonjëherë pikërisht ai sensi i punës, jo vetëm ndjesia që sa vite ke në punë, por është një sens ndryshe, një sens i shtat ndaj qasjes së fëmijës. Atë fëmijë që e shef thua, o është fëmija që punoj unë, ose fëmijë që do të punojë me dikën tjetër. Është një lidhje që bëhet që në sekondat e para. Dhe pikërisht ky fëmijë kaloi pas 6 muajve, kaloi fëmijë që nuk dyshoj as pak që ishte i zhvillimit atipik, po ishte një zhvillim tipik. Dhe kur nuk i haroj fjalët e nënës vet që tha para 6 muajve un kam qenë nëna që vije duke qarë, kurse sot jam duke qarë më shumë por qaj nga gëzimi. Shpresoj te të gjithë prindrit, jo vetëm të nënat, sepse përmendën shumë shpesh nënat, por vlezrit, motrat, baballarët që janë pak më të heshtur në komunikim, do njerë vërtet, edhe ata janë zëri kryesor, dhe më thënë në çiftin e komunikimit me terapistin për fëmijën, gjithsesi, dhe më thënë, shohim atje vërtet një pun e cila do duhet
që të merret parasysh që nuk do të vazhdoj vetëm disa orë, jo thjesht kur thuhet fjala me rrokje që kam mbritur sepse fëmia nuk ka folur aty ndërpritet terapia. Përkundrazi, ndoshta unë si Edlira do thoshja pikërisht aty fillohet më intensivisht, që të kalohet shumë më shpesh. Apo problematika të caktuara siç kanë qenë vetëm trajtim 3 javor. Fëmia nuk ka folur ose nuk ka shqiptuar disa bashtingëllore dhe vjen momenti pas 3 javësh që habitemi me mënyrën se si komunikonte dhe thoshim a është ideja jonë që donim ta dëgjonim këtë fëmijë që të fliste në mënyrë të plotë me të 36 tingujt dhe shkronjat apo është thjesht një realitet. Dhe vërtet, domethënë surprizat të tilla që bën puna e palotshme e stafit ton, komunikimi me prindrit dhe ajo që kapet në kohën e duhur dhe në mënyrën e duhur, vërtet na lën të befasuar. Ka momente, Edira, kur fëmia me autizëm mund të jetë pakës agresiv. A ndodh që psikologu, logopedi shumë lehtë të heqë dorë apo të kërkon, të tërhiqet dhe pastaj vazhdon se ai nuk është në rregull apo që të Po e them disa herë pak përpara se sa ta mbarosh fjalin, sepse e gjeja vetme që nuk e bën një terapist i vërtet është të tërhiqet nga fëmia. Kam parë edhe terapistë të tjerë, ndoshta edhe për atë shumë shpesh, domethënë, tërhiqen nga një ekip apo diçka tjetër kur shikon një mënyrë agresive të komunikimit me fëmijët dhe i thua vetes që jo, stop. Ky nuk është komunikim i vërtet, nuk është ajo për cilën unë jam betuar në betimin e Hipokratit apo në diplomën që kam marrë. Në momentin, domethënë, kur ti komunikon me fëmijën, komunikimi, derisa është i dëmtuar, normal që derisa të vijë në suazat e normales apo të kuptueshmërisë, është shumë herë më i vështirë. Normal që do të kemi edhe agresivitet, po ky agresivitet është në kuadër që jo unë në qofë se jam fëmi me çrregullim të spektrit, juve si terapiste që mund të jeni si sevdije, unë jam me paramendim që dua t'ju shkaktoj dëme. Por gjithsesi është mënyra jo e duhur që ju dhe unë kemi vendosur për të komunikuar me njëri tjetrin. Dhe pas çdo incidenti, në qofë se mund të quaj të till, në qofë se je terapiste e mirë, duhet të mendosh, sepse edhe të dhënat që meren në terapi, se kur e ka bërë këtë çrregullim në këtë sjellje agresive, këtë sjellje negative që ne në të vërtetë quajmë të gjitha, qoftë edhe çuarje nga vendi i punës, duke bërë këto plus minuset se kur janë, në çfarë momenti janë, i bën edhe një raport vetes që a punova mirë në mënyrën e duhur, a do duhet, domethënë që të punoj me intensitet pak më të ulët e tjera tjera. Pra nuk është as pak largim. Kërkoni edhe gabimin ndoshta te vetja eventualisht, edhe ju mund të gaboni apo jo. Normalisht, jemi njerëzor, por gabimit mos i tejkaloj asnjëherë faktet asaj që un kam eksperiencë pune, un jam filania dhe un do të vazhdoj sepse un nuk gaboj asnjëherë. Pikërisht mbajtja e të dhënave ne na jo thjesht në orienton, po në zgjon për çdo moment që ne mund të kemi bërë një gabim të caktuar. Janë gabime normal që apo jap telefonin apo një lodër që e ka në këtë moment apo jo, mos keq kuptojmë nga teleshikuesit që janë gabime të tilla të mëdha. Por gjithsesi, nëse fëmia ka bërë një veprim tjetër që nuk i përket terapisë, ne tërheqim atë veprim që kemi bërë më herët dhe zvendësojmë me diçka që mund të jetë pozitive te ai në mënyrën që ta marrë njohurinë vërtet në mënyrën e duhur. Sugjerimi, këshilla, porosia e fundit për sot. Nuk është as pak humbje kohe, në qoftë se për çdo dyshim, sa do të vogël që mund të kem prindrit apo të afërmit drejt një fëmije që kanë në familje, të mundet pikërisht domethënë që të drejtohen qoftë tek mjeku, qoftë tek një terapist, qoftë ai terapist i gjuhës, qoftë terapist ABA, thjesht të bëj një vlerësim të fëmijës fillestar. Në qoftë se ky vlerësim del, le të them, me konkluzion që duhet të vazhdohet me punë, të mos i largohen punës. Vetëm ashtu mundet që të përparoj fëmija i tyre. Lira, ishte kënaqësi që kemi në studio, na i dhatë këto këshilla, këto rekomandime, këto sqarime, besoj se ata që na dëgjuan do dinë se si të veprojnë dhe kur të veprojnë dhe gjithsesi edhe ku të drejtohen e në cilat raste. Ju faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq për sonte. Folëm për autizmin, ndërkohë që të hënën e ardhshme do të shohim se çfarë teme tjetër na pret. Deri atëherë, mirëmbrëmje.